fuqi, ndikim, pushtet, pasuri. Shteti i Vatikanit ka një rëndësi shumë të madhe në botën e krishterë për shkak të kishës katolike romake dhe i zotron të gjitha këto veçori. Vatikani, vendi më i vogël në botë, i shtrirë vetëm në një sipërfaqe për 110 hektarësh, ka një histori sekrete shterta që mbase nuk i keni dëgjuar ndonjëherë. Kjo listi ka të gjitha, skandale, ceremoni të fsheta dhe çështje të shumta që akoma dhe sot nuk mund të di me saktësi dhe që janë të veshura me mister. Nga ndihma që u dha nazistëve për të shpëtuar ndërhyrjes së forcave aleate deri tek fitimi i parave nga Holokausti, sot do të shikojmë 11 sekrete të errta që Vatikani do donte që ne të mos i dinim. Përgatitun i tutojmë së bashku drejt panjohurës. A e dini se në vitin 2018, rreth 250 priftërinj nga gjithë bota u ftuan për të bashkuar shkollës vetore të egzorcizmit nga Vatikani? Kisha katolike nuk ka hequr dorë nga praktikat e saj të egzorcizmit, edhe pse shkenca, sidomos neuroshkenca, ka përparuar aq shumë sa që mundi shpjegoj mjaft mirë të tilla fenomene të demonizmit. U zbulua se rreth 1600 egzorcizma u kryen nga kryegzorcisti ndjer i Vatikanit, Gabriel Amort. Edhe papë të tjerë të shumë kanë marrë pjesë në ceremonitë e egzorcizmit për të ndihmuar njerëzit që besojnë se ishin të pushtuar nga demonët. Papa Francesku ju ka kërkuar njerëzve që të bëhen pjesë këtyre ceremonive nëse shqetësohen nga shpirtrat. Përveç ndihmës që i dhanë mira nazistëve që ta ratisishin nga Evropa, Vatikani ishte i përfshirë gjithashtu në kontrabandën e veprave të artit të grabitura nga nazistët dhe pronave të tjera që i përkisnin familjeve të dënuara në kampet e përqendrimit. Gerald Posner, një gazetar amerikan, thotë se Bernardino Nogara, që ishte këshilltar financiar i Vatikanit, besohet këtë që një spiu nazist. Ai besohet se ka krijuar një skem të tmerrshme që lejonte Vatikanin të investonte para në kompanitë italiane të sigurimeve të jetës së familjeve të internuara. Meqense Vatikani ishte investitor dhe jo një siguruesi drejt për drejt, ata duke përdorur këtë skem nuk kishin nevojë të kthenin asnjë nga paratë fituara. Një libër i quajtur His Holiness, në shqip Shenjtëria e Tij, u publikua në vitin 2012, i cili bazohet në dokumentet sekrete të zbuluara të Papa Benediktit. Dokumentet private u zbuluan nga vetë kujdestari Papa Benediktit të 16, nga autori Gianluigi Nuzzi. Pas shqyrtimit të këtyre dokumenteve, u zhvillua një hetim i brendshëm. Hetimi zbuloi se individ që nuk ishin nga Vatikani, po shantazhonin për shkopët homoseksual, pasi kishin thyer zotimet e tyre të beqarisë. Në këtë libër gjithashtu zbulohet fakti se Vatikani rezulton të jetë epiqendra e qëllimeve të errta politike dhe skemave të mashtrimit. Për shkak të këtij skandali, Papa Benedikti 16 u detyrua të jepte dorëqe nga posti i tij në vitin 2013. Ja vlen të theksojmë se kohët e fundit ka patur zbulime për shfrytëzimin e të miturve nga peshkop dhe priftërinë të Vatikanit që përbën një skandal akoma dhe më të madh. Sekreti i tretë i diskutueshëm i Fatimes besohet të jetë një dokument sekret i fshehur brenda arkivave. Në vitin 1917, tre fëmijë nga Portugalia morën disa profeci, një prej të cilave u dëshmua nga mira e njerëz. Vatikani e mbajti të fshehur këtë sekret të tretë, nga që përmbajtja e tij profetike kishte të bënte me një holokaust bërthamor dhe me një fatkeqësi natyrore apokaliptike. Publikimi i përmbajtjes së këtij sekreti rrodhi në vitin 2000 dhe ka bërë një çështje diskutimi, duke shtuar spekulimet për Vatikanin dhe sekretet që ai fshi. Në vitin 897 pas Krishtit, Kisha Katolike gjykoi një burr i cili kishte vdekur. I njohur si Sinodi i Kufomave, gjyqi pas vdekjes i Papa Formosus u mbajt nga Papa Stefani 6 pasardhësi i tij. Papa Formosus u akuzua për uzurpim të papatit, pavarësisht se kishte vdekur para 7 muajsh. Trupi pa jetë i papës u zhvarros, u vesh me veshje kishtare dhe u sol në gjykatën papale për gjykim. Madje u caktua edhe një djak për të folur në emër të papës së vdekur. Ai u shpall fajtor. Të gjitha veprimet e tij kur ishte pap u shpallën të pavlefshme. Trupi i tij u zhvesh nga rrobat dhe u vesh me lecka. Tre gishtat e tij të bekimit u pren dhe trupi i tij u hodh në lumin Tiber. Aty ku romakët e lasht i zhduknin kriminalët famkeq për shekuj me radhë. Pas fitores së forcave aleate në Gjermani për t'i dhënë fund luftës së dytë botërore, nazistët u detyruan të kërkonin strehim jashtë Evropës. Mira nazist arritën të ratiseshin në vendet e Amerikës së Jugut, veçanërisht në Argentinë, Kili dhe Brazil. Studiuesi i Harvardit Gerald Steinecker shkroi një libër ku tregon dokumente udhtimi
që Vatikani ka ndihmuar nazistët të udhtojnë në këto vende. Steinecker argumenton se ajo u bë me shpresën e ringjalljes së krishterimit evropian dhe frikës nga ndikimi në rritje i Bashkimit Sovjetik. Vatikani megjithatë ka refuzuar të komentojë mbi këto pretendime. Banka e Vatikanit, e quajtur edhe Instituti për Punët e Fesë, është i përfshirë në skandale të shumta. Më e diskutueshme është marrëdhënia e tyre me Hitlerin. Gerald Posner, një historian, thekson se Vatikani merrte taksat e kishës çdo vit nga Hitleri. Një shumë e konsiderueshme parash ju pagua këtë instituti, në mënyrë që të mos mund të gjurmohej nga bankat perëndimore. Instituti për Punët e Fesë u përdor për të ruajtur miliarda dollar, detajet e të cilave nuk janë zbuluar kur publikisht. Ka raporte që arkivat e Vatikanit përmbajnë komunikime midis perandorit Neron dhe Shëmpalit në lidhje me ekzistencën e Jezusit. Disa teoricien besojnë se Vatikani po fshe prova se Jezu Krishti nuk ekzistonte. Kronovizori është një pajisje që besohet se është ndërtuar nga një shkencëtar dhe prift italian, At Pellegrino Maria Arneti, që me sa duket u lejon njerëzve të shojnë të ardhmen dhe të shkuarën. Edhe pse nuk ka shumë të dhëna për një pajisje të tillë, disa njerëz besojnë se ajo është e fshehur diku në arkivat e Vatikanit. Siç raporton BBC-a, shteti më i vogël në botë, si nga sipërfaqja, ashtu dhe nga popullsia, Vatikani ka shkallën më të lartë të krimit në botë. Vatikani konsiderohet një vend i shenjtë, por ka nivelin më të lartë të krimit. Niveli i krimit në Vatikan është 20 herë më i madh se ai në Itali. Megjithatë, turistët mendojnë se janë përfshirë në krime të tilla, në vend të papëve dhe të rojave zviceriane. Përveç kësaj, Vatikani konsiderohet gjithashtu si një fole e supermëkateve. Kjo i referohet peshkopëve homoseksual që shërbejnë në kishë. Ka patur raste të raportuara për individ që janë përpjekur të vrasin një pap për arsye politike dhe fetare, një pap duke bërë seks me një person tjetër, dhe më pas i kanë falur këto mëkate për të mos u bërë publike. Raste të tilla shihen si një çështje e brendshme e kishës dhe jo si një shqetësim publik. Prandaj, ato mbahen sekret. Sipas raportimeve, konsumi i verës në Vatikan është më i madh se në çdo vend tjetër. Statistika tregojnë se një person që jeton në Vatikan mesatarisht konsumon rreth 20 litra verë çdo vit. Kjo sasi është trefishi mesatares për një banor në Britaninë e Madhe, 6 herë më shumë se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe 2 herë më shumë se banorët e Francës dhe të Italisë.